Pas të fillu mirë, po dohet. Po nga mojtë është. Po qysh jo. O, të. Po mos ja thosë e pi të hondim të gjithën turë sot kur të çoj. Qysh jeni, a jeni mirë, qysh e ki emrin? Flamur. Flamur Kuqi. Ismaili. Flamur, kjo është? Unë i si djali. Unë si djali është, mashallah, sa vjet i ka? Dy tash. A, kjo është? Shoqja, e keni edhe një, është, e keni edhe një, është që kjo i pari. Jo, dhe A, i keni edhe dy, pas këtë fillu mirë, po dohet. Shoku jam, e ki mundësi me fitu një dhuratë për Interexit, nëse e bën një lojë me mu. Këre, moje një qëto, moje një qëto, veç pak të shti që telefon në gjep, se tani po thojnë durimit të përzihet telefoni. O bukurash, shumë i bukur ka ke. A? A be gojë, ma. Mos të mendon që durimi do këtë jo, ai gore më bojna. Ka do të me bo. I ki 60 sekunda kohë, cili doni mëni me vendos për me lujt. Do të me vendos shtagën qështo. Hm? Një, dy, tri, deri sa t'i bën gjasht. I ki 60 sekunda, po mrena 60 sekundave, nëse të rrëzohen, më është me provu apet. Cili me provani? Meri Kubat? Po nga mojtë është. Po qysh jo krejt, ju me dy me fjollo, ta bën ju me fjollo, qeft s'ke me lujt. 3, 2, 1, shkojmë. 1, 2, 3, 4, 5, kujdes. 6, Po prit. E bunja. Fitoj, ja. E fitoj. E çfarë? Që E dita që e fiton. Ah, E dita që ja del. se ti Unë mos ja thosë e pi të hondim të gjithën turë sot kur të çoj. A, që që po të emri? Dona Ismaili. Liridona, Liridona, që nuk i keni si familja që keni ardhur në Interex edhe keni lujt me mua, e keni një 50 euro a voucher për me mujt me shfrytzu mrena Interexit. Do më thonë deri në 50 euro i keni që aty. Merri ato me veti. Faleminderit shumë. Që djali, që djali le tu. Ej, faleminderit. Ej, shijem ton kaloni mirë, ej, ton kaloni mirë, ciao.